Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! A i kuroj diabetin pa i lache, kjo është receta që përdora, ju duhet vetëm një përbërës. Kjo istëri përfshin një burë që e ka përceu këtë sëmundje pa përdoru ras një trajtim apo medikament. Ajo diagnostikua në vitin, 2011 dhe diagnoza deklarojë se a i duhet të mërë të insulin dhe pilula për të trajtuar diabetin, por a i mori rezultate më të mahnishme me një ilach natural që e bëri vetë për trajtimin e diabetit. A i gjithashtu filloj të ndryshonte dhe dietën e ti, filloj që të hanë të perime dhe fruta të papërpunuara dhe të pa Pas konsumit të këti i dhe ndryshimit të dietës të ti, a i hoqi nivellet të sheqerit në gjak dhe humbi pesh dhe pa pritur gjithë në sistemin e ti ishte e balancuar. A i nuk ishte më nevoj për insulina për i të tjera. Këtu është një recetë rëndësishme që vjen nga eksperimentimi i ti me smuthi dhe lëngjit të cilat mund të përmirësojnë gjëndjen e diabetit. Përbërstit janë 2 banane, 5 kivi, 2 mol, 1 grusht kafe, 500 ml uj. Metoda Lani, qëroni dhe pritini në copa të vogle të gjitha frutat e përmëndura. Idhini në blender dhe rrësat të formohet lëngu i tyre dhe më pas konsumoheni. Diabetikët zakonisht kanë kufizime të më dhanë në ushqime dhe në mënyrën e jetesës. Shumë për i ushqimeve që mund të konsumoni në një dit për diabetikët janë të ndaluara. Këtë futet sheqeri, buka, prodhimet e brumit, mati edhe disa fruta. Me gjitha të disa prityre mund të kthehe në një kur të vërtet. Këtu futën karotat të cilat si pas ekspertëve mund të ndihmojnë në trajtimi natural të diabetit dhe konkretisht lëngu i tyre. Ndaj këtu do të mësoni disa këshilla për të mësuar gjithë gjë në lidhen bi këtë qështje. Karota dhe diabeti Karotat janë të njohura për vlerat të tyre në shëndet duke filluar që nga floko dhe deri tek klukura. Në lidhe me diabetin ato përmbajnë beta karoten, vitamina, antioksidant, fibra dhe njësër nutrientësh. Një karot mesatare përmban vetëm 4 gram karbohidrate të treqme dhe shumë pak sheqerna. Ekspertë të thonë se vitamina B6 dhe B kanë një rol shumë të matë në fuqizimin e metabolismit. Mungesa e kompleksit të vitaminave B në trup lidhet me shfaqen e diabetit të tipit 2, dërsa karotat ndihmojnë trupin të marë një sër vitaminash nga këj grupë. Vitamina A nga ana tjetër është shumë e rëndësishme për kontrolin e sheqerit në gjak duke balancuar atë për njerëzit që vuajnë nga diabeti. Fibra është gjithashtu e rëndësishme për të ulur dhe për të parandaluar diabetin e tipit 2. Si duhet të pini lëngun e karotave? Me gjithë ka shije të ëmbël mund të konsumoni pa rezik dhe nëse vuani nga diabeti. Lëngu i karotave do të përmbaj sheqerna dhe karbohidrate, por nuk do t'ingrej nivele tuaja të diabetit. Rëndësishme është që të mos si shton një sheqer të kësta e konsumoni në mënur që të mos ndikoj negativisht në shëndetin tuaj. Gjithashtu ekspertët rekomandojnë të mos të konsumoni këtë lëngë që do të ditë pasi ka nivele të mëdha karotenoidës të cilët mund të ndikojnë në pigmentimin e lëkurës tuaj. Lëngun e karotës mund të apini me njëherë, si që është të ashtoni të salata, ndërsa me mbetjet nga shtrydhja mund të bë një kek. Receta e dur për diabetin, të konsumosh shpje të ëmbla kur jeni me diabet, duket si diçka e vështirë, por kjo që do t'ju sugjerojmë në këtë artikull është një pje e sigur, për bërësit janë 800 gram karota, 200 gram mol të kuqe, 200 gram mol i shile, 20 ml lëng limoni, 20 gram gjingër. Përgatitja, pritini të gjitha copës të vogla dhe shtrydeni dhe më pas, ruajni të mbyllura në frigorifer ose mund të konsumoni me njëherë. Ky lëng me bas karote dhe mol për te diabetit, do ju ndihmoj që të aktivizoni sistemin tretës, reguloni presionin e gjaku dhe një kohësisht ju forcon shikimin. Ushqimet më të mira për të mbajtur në kontrol diabetin Të nxesh kombinimet të dura ushqimore me qëllim që të mbash të ekwilibruar nivelet e sheqerit në gjak mund të jetë vështirë, prandaj gjdo fruta po perime që konsumohet duhet të jeti duri. Këtu keni të listuara disa ushqime të cila ndihmojnë me diabetin e tipit 1 dhe tipit 2. Peshku Peshku është një nga produktet më të shëndechme. Salmoni, sardelet, açuget janë burimi më e mirë për indyrat omega 3 dhe acidet DHA dhe EPA të cilat ndihmojnë në zemrën tuaj. Për të gjithë personat të cilët vuajnë nga diabeti duhet i konsumojnë pasi ato janë të predispozuar që të preken nga së mundjet e zemrës, këto acide mbrojnë që lisa dhe reduktojnë inflamacionin duke përmjërsuar kështu qarkullimin e gjakut. Të gjellë përtat, perime si spinaci, lëpjeta, salata janë plot me vlera, por me pak kalori, duke qënë se tretën shpejt nga organismi, ato nuk e rristin nivelin e sheqerit në gjak, gjithashtu këto produkte janë të pasura me vitamin C dhe që luan në rol të rëndësishëm në eliminimin e inflamacionit dhe tensionit të lartë. Kanela Kanela është e pasur me antioksidant të cilët mbrojnë Shëndetin e syve Studimet të shumë të mjekësore kanë vërtetuar se kanela mundet që të ull nivelin e sheqerit në gjak dhe të përmirësoj dje shmërin dhe insulinës. Një tjetër studim vurire se kanela arrin të ull edhe kolesterolin dhe nivelet e triglicerideve. Vezët Vezët janë vërtet një paket me vlera shëndetësore. Përveç se mbajnë më gjatë të ngopur, nëse konsumohen rregullisht, ato ulin rrezikun e prekjes nga sëmundjet e zemrës. Vezët gjithashtu përmirësojnë ndjeshmërinë ndaj insulinës dhe ndihmojnë prodhimin e kolesterolit të mirë. Kosi. Kosi është një nga produktet e bulmetit më të mirë për personat me diabet. Të dhënat kanë të rëguar se konsumimi i kosit e kulibron, sheqernat në gjak dhe gjithashtu parandalon së mundit e zemrës për mes probiotikëve që përmban. Tek personat me diabetin e tipit 2, kosin ndihmon në rënjë në pesh dhe ndihmon në sistemin tretës. Arorët Arorët janë të shishëm dhe të pasur me vlera për organismin, Të gjitha lojet e arorove përmbajnë fibra të cilat tretën shumë lekt nga sistemi ynë. Konsumimi rutinor i tyre arrin të ndihmoj në reduktimin e inflamacioni dhe ullin e sheqerit në gjak. Brokoli Brokoli tanim është i famshëm për vlerat e ti. Studimet kam pëhuar se brokoli ndihmon në ullin e insulinës në gjak dhe mbrojnë që lizat nga radikalet e lirat të cilat prodohen gjatë proceseve të metabolizmit. Vaj u lirit Vaj lirit ndryshe mund të quhet balsami zemrës, a i përmban aside i ndyrore omega 3 të cilat ndihmojnë në prodhimin e substancës së keqe që është partë të jetë në shifra jo të shëndechme të këpersonat me diabet të tipit 2. Gjithashtu, vaj u lirë ndihmon në ekulibrin e tensionit të gjako dhe qarkullimit të ti për një zemër sa më të shëndechme. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!